Në studio me Lopin flitet gjithçka. Po. Apo flitet këto heqë bënaj sen? Po gjithçka flitet, si në kafe, ma. Qka? Ljarë, hëj, so sen i thuhet këto. E t'ja njësëm ka dalë, ha? Edhe që të pak, edhe që të pak të berzina që to. Vejtë mos më gotë sober se ku më t'avon një koktel, që i pa shaperinin ku më t'belgjit partë. Si në kafe, ma. Si në kafe. Në kafe flitet gjithçka. Gjithçka. Këto vinë, për shemull, këta që jënë të famë shumë. Për shemull, ke kjo Edi Kastrati. Po, a? Po, kjo artist, edhe kjo që... Thojnë, kjo të mështë kamet bërgj? Jo, bërgj, ja. Kjo është shumë i kujdeshëm në të pjesë, po problemin e ka që e këqyrë është shumë mufte. Adin me pipa pare, kështë gjana. Si një gjakolor, për djenë ma këtë farë mua e beti, e kupten. Mas dhe u konë kjo kantore shumë e mirë, kjo shkurt e gashi. A vale, u konë me burë, apo burë? Ja, normalisht, me burë, ja, normal. Me Albertin, edhe Alberti ishë djali mirë. E kishë një humor të sofistikuar, shumë. Edhe ishin gjithë si qipë, dhe më thonë, edhe kjo humorin e zhvillum, edhe kjo kongën e mirë, edhe për marak. Tani ku më po edhe ata dy, ata Fidonin edhe Ritën. Po, këtu i ku më po, e në ardhë, po, ata e kanë një kongë të mirë. O, një njerës të me, o, o, a keni këtë kongë? Qushja më... Më zma baraf, a keni këtë ajdi. Po, vështë në gëndi. Ja, në gëndi. E, po, pëse, po, do... Me një, gjërë, ti nuk